janë sekuestruar mbi 25 telefona general, shefa shtabit, tjera, tjera, dhe duke u hapur një telefon, gjendet edhe një situatë marrëdhënie seksuale në një zyrë të shtetit që po jetohet dhe ajo më vete. Tjetër. E re kjo? E dosjes tani ato janë gjitha detajet që po gjej për herë të parë. Gjithmonë te ushtria. Po. Janë pyetur. Pra të lutem edhe një herë zoti Dervishi se në një aparat të një generali, të një ushtaraku, po? Është gjetur një video marrëdhënie seksuale në një zyrë të zyrtarëve, pra një zyrtarit lart të Ministrisë së Mbrojtjes në zyrën e vet, që përbën thyerje të. Këtë e keni lexuar apo keni informacion nga dhënat e SPAK-ut? Nga informacionet që i kam unë. Po, okay. Tjetër, janë pyetur mbi 30 vjet për këtë histori, filluar nga presidenti Baran Bega, ish shefi shtabit përgjithshëm, Olta Gjaçka, ish ministre, Bardhyl Kolçaku, ish shefi shtabit përgjithshëm, Mironim Bazo, ish shefi shtabit përgjithshëm, Ilir Xhebexhia, ish komandanti forcës lehtare, Adnan Dagastra, komandant flotës së. Nga këto emra që lexova nuk është se janë të gjithë në cilësinë e njerëzve që hetohen, por ka edhe në cilësinë e dëshmitarit. Keni informacion për çfarë periudhe kohore bëhet fjalë? Në tani periudha kohore fillon nga 2016, nga 2016. 2016. 2016 deri në 2021, diçka aty. Kjo është historia e lajmi pa dëgjuar më përpara. Ti mbaj me vëmendje, po?